tani në dhëmbër jo po atyre që ajdo ato pronët për që ajdo ato ne po themi do t'i zgjidhim në mënyrë më të mirë të mundshme do t'i zgjidhim. Për gati 2 orë ka qëndruar në terracën e një pallati 11 katësh, i cili po ndërtohet pas shkollës së mesme Mustafa Qemal Ataturk në Vlorë në lagjen Pavarësia. Skënder Musaj ka kërcënuar se do të vetvritej duke u hedhur nga lartësia e pallatit, si shenjë proteste ndaj vendimit të sotëm zbatuar nga Inspektoriati Urbanistik i Bashkisë së Vlorës. Për rreth 2 orë me radhë forcat e rendit si dhe banorët e zonës kanë qenë në tension për kërcënimin për vetflim. Skënder Musaj, 45 vjeç, zgjodhi katin e 11 të një pallati, ndërsa mbante afër një bidon benzine. Shkaku i gjithë kësaj historie është bërë një vendim i Bashkisë së Vlorës për prishjen e një ndërtimi, pikërisht në pronësi të Musajit. Me këtë vendim të bashkisë ka qenë Inspektoriati i ndërtimit që më pas gjatë ditës së sotme i ka rënuar ndërtesën ku 45 vjeçari mësohet se kishte shtëpinë dhe një dyqan përmes të cilit siguronte të ardhurat për të mbajtur familjen e tij. Sot skrepi i Bashkisë së Vlorës e rënoi shtëpinë dhe dyqanin me gjithçka që kishte brenda, investimin e një jete të tërë e gjakun e këtyre qytetarëve që jetojnë aty qysh prej vitit 1986. E pavarësisht se vendimi për prishje ishte apeluar nga këta qytetar, punonjësit e Inspektoriatit të Bashkisë veprua duke rrëzuar atë për t'i hapur rrugë ndërtimit të një tjetër pallati shumë katësh. Mëngjesin e sotëm bashkëshortja Recep Musaj, duke folur për media, sqaroi konfliktin dhe apeloi për zgjidhje. Ndërkohë që alarmi për vetflijim ishte dhënë qysh në mëngjesin e sotëm teksa banesa dhe dyqani i tyre po prishej. Pis janë mjoftuar të shtunën dhe të hënën më kanë marrë përsëri këto skrepa. Sot kisha tani këtë moment unë isha në gjykat. Kisha hedhur në gjyq pezullimin për pezullim për prishje. Dhe gjyqtarja e kishë marrë gabim shortin, nuk mund të parandalon të këtë shkelje. Kam dokumentat këtu që faktoj që jam që pronare që në 86-ën. Dalim në rrugë pa shpi, kam qënë dhe të ministri drejtësisë, më ka pritur drejtori kabinetit dhe ka parë dokumentacione dhe qoj në gjyqë më thamoj zoni, se këtë drejtë, ose për ndrysha a i që pretendon të t'japi atë që takonë. Në qovë se mua nuk më takon asgjë, nuk du asgjë. E kështu në pasdite kur 45 vjeçari u ngjit në katin e 11 të pallatit në ndërtim me qëllimin e qartë për t'u hedhur e për t'i dhënë fund jetës, teksa menjëherë në vendngjarje mbritën efektive të policisë, prokurori i rrethit, familjarët e tij e banorët të zonës. Pas më shumë se 2 orë negociata me policinë përmes ndërhyrjeve e komunikimeve të vazhdueshme të policisë dhe prokurorisë, më në fund Musaj është bindur për të mos u hedhur duke zbritur kështu nga tarraca ku ishte ngjitur. Gjatkohës që Recep Musaj qëndronte në katin e 11 gati për t'u hedhur, shumë telefonata rinin për të komunikuar me të me qëllim bindjen për mos kryerjen e aktit veprasës. E mësohet se një ndërto ka qenë ajo e kryetarit të Partisë Demokratike të Vlorës Ardian Kollozit, kryeprokurorit Lalla, të cilët kanë qenë dhe element bindës që Recep Musaj të heqë dorë nga akti veprasës. Më pas ai është zbritur nga lartësia e pallatit në shoqërinë e efektivëve të policisë e prokurorisë për t'u mbajtur në mbikëqyrje me qëllim që të mos rrezikojë sërish jetën. Mësohet se Recep Musaj i është premtuar se do të rishqyrtohen të gjithë dokumentacionet që ai posedon për banesën dhe pronën e tij.